Në Lajme do të ndiqni banka, spitale, biznese e industria janë aktualisht në shitje. Nga Gjirokastra, deputeti demokrat Tritan Sheu ka reaguar në lidhje me takimin që po mbahet në Korçë me Shqipërisë dhe Greqisë. Partia Demokratike nga Gjirokastër ka festuar 27 vjetorin e krijimit të saj. Edicioni informativ në televizionin Kanal 7 mundësohet nga Epi Plodekor. Të nderuar teleshikues, ju përshëndes dhe ju ftoj të ndiqni edicionin informativ të lajmeve. Banka, spitale, biznese e industria janë aktualisht duke dalë në shitje. Rënja e normave të fitimit e kanë vështirësuar mjedisin e të bërit biznes në Shqipëri. Nga bankat tek spitalet e industria, bizneset janë aktualisht duke dalë në shitje. Tregjet shqiptare janë përfshirë së fundmi nga një ofertë jo e zakontë për shitje, teksa interesi për të blerë mungon. Rënja e normave të fitimit, maturimi në disa sektor, mungesa e financimeve bankare nga njëra anë, bashkë me rritjen e taksave, efektet e formalizimit dhe rritjen e tarifave dyqësore nga ana tjetër, e kanë vështirësuar mjedisin e të bërit biznes dhe përjedhoi ka rritur numrin e kompanive në shitje si asnjëherë më parë në këto 2 dekadat e fundit. Planet e shitjes kanë përfshirë sektor të mëdhenj të ekonomisë si bankat, telekomunikacionet, kompanitë e sigurimit, koncesionarët e naftës dhe disa linja të industrisë së përpunimit. Banka Amerikane e Investimeve apo si shinjet ABI Bank është në fazë finalizimit të marrëveshjes për të blerë Bankën Kombëtare të Greqisë. Të tjera banka do të jenë në shitje këtë vit. Në fund të vitit kaluar, frekuencat e kompanisë së shërbimeve celulare Plus Communication ju shiten 2 operatorëve më të mëdhenj të fushës, Vodafone dhe Telekom Albania. Spitali i dytë privat më i madh në vend, Hygea, është në tratativa shitje të operatorëve të tjerë vendas. Një vit më parë, një nga kompanitë më të mëdha në vend, Bankers Petroleum, u shit tek një grup kines, Geogate. Disa linja të industrisë përpunuese si fabrika e miellit dhe ato të birës janë në shitje për vështirësive që po sill konkurrenca nga importet, ndërsa më shumë se 106.000 biznese të shitjes me pakicë kanë kaluar në regjistrim pasiv, ku në rastin më të mirë presin të shiten, por shumica e tyre kanë falimentuar për shkak të rënies së konsumit dhe efekteve që dha formalizimi. Mbi investimet në disa sektorë dhe shfrytëzimi i ulët i tyre pas krizës së vitit 2008 kanë nxitur edhe më tej shitjen e bizneseve. Specialistët duke komentuar zhvillimin në sektorin bankar, thonë se përqendrimet duhet vjojnë më tej, përderisa disa aktorë të sistemit po rinë në pasivitet dhe nuk po tentojnë të rriten. Portofolet e lartë të kredive me probleme me rreth 14% të totalit. Rënja e kërkesës për hua në tregun vendas dhe politika konsolidimit nga bankat MAM i kanë bërë disa aktorë të sistemit pasiv vitet e fundit. Pjesa më e madhe bankave duke përfshirë edhe të mëdhat kanë aplikuar politika tërheqje nga tregu dhe shumica prej tyre kanë në plan të shiten. Norma e kthimit të investimit të përgjithësuar në raport me vitin 2000. Ekspertët brenda sistemit pohojnë se tregu në Shqipëri nuk po prodhon fitime, teksa bara rregullatore dhe investimet në teknologji kanë rritur kostot dhe fitimet janë me pikatore. Aktualisht në treg janë 16 banka që pas shitjes së MBG Bank dhe përfshirjes së Veneto nga Intesa San Paolo do të bëhen 14. Por ekspertët e tregut mendojnë se tregu shqiptar i mjaftojnë vetëm 7 të tilla, nëse konkurenca do të jetë e shëndosh. Një studim i kërkimor i Bankës Europiane të Investimeve për tregun bankar në rajon ka gjetur se shumica e bankave vendese në Shqipëri kanë qenë me pak fitimpruese se sa grupet e bankave më gjatë periudhës 2016-2017. Niveli i lartë i kredive me probleme ka peshuar negativisht në rentabilitetin e bankave. Në përgjithësi, 57% e bankave më shohin potencialin e tregut në Shqipëri si të ulët. Për faktor të brendshëm, por kryesisht edhe politikat e grupeve bankare që kanë degë në Shqipëri, ofertat për të shitur në sektorin bankar është rritur. Në korrik të vitit kaluar u miratuar transferimi i aseteve të Veneto Bank tek Intesa San Paolo, transaksioni që u kryen nga banka MAM në Itali përfshirë dhe shkrirjen e tyre në vendin tonë. Planet e ristrukturimit të paraqitura nga banka greke si pjesë e paketës së shpëtimit të udhëhequr nga BE parashikojnë një tjetër tërheqje graduale nga aktivitetet e tyre jashtë vendit. Piraeus Bank, banka më e madhe e Greqisë në aspektin e aseteve, planifikon të shes filialet e saj në Shqipëri, Serbi, Rumani dhe Ukrainë. Ekspertët e tregut pohojnë se të gjitha bankat janë të kurja dhe kanë plan për shitje, por aktualisht
mungojnë blerësit potencial. Nga Gjirokastra, deputeti demokrat Ritan Sheu ka reaguar në lidhje me takimin që po bëhet në Korç mes Shqipërisë dhe Greqisë. Ne, tha Sheu, me qeverinë Rama jemi bërë të pabesueshëm për partnerët tanë. Për deputetin e Partisë Demokratike në Gjirokastër, Ritan Sheu nuk ka marrëveshje mes Shqipërisë dhe Greqisë, duke reaguar në këtë mënyrë për takimin që po zhvillohet në Korç mes Bushatit dhe Kocias për çështjet e pasgjidhura mes dy vendeve. Sheu thekson se aventurizmi në politikën tonë të jashtme rajonale na ka ulur kredibilitetin përpara partnerëve dhe ka dobësuar pozitat e Shqipërisë. Sipas tij, arrita tani e çdo marrëveshje do të jetë me një çmim më të lartë për ne. Madje Sheu shkon edhe më tej duke deklaruar se roli i Shqipërisë në rajon është dobësuar ndjeshëm dhe madje qeveria e Ramës ka prishur marrëdhëniet me të gjithë. Ne, tha Sheu, jemi bërë të pabesueshëm ndaj partnerëve. Shko, s'pari nuk ka marrëveshje, duhet jemi realist. Së pari kjo qeveri dhe kjo e majt, kjo rilindje, ashtu si shkatroj shqitensin me shtensin falas, ashtu si nuk ka bërë asgjë për infrastrukturën, ashtu si po shkatron ekonomin, ashtu ka dëmtuar rënd politikën e jashtme, marrëdhëniet ndërkombëtare Shqipërisë dhe marrëdhëniet rajonale Shqipërisë dhe rolin e Shqipërisë në rajon, në absurditetin e madh që hodhi në 2013, zero probleme me fqinjet. Së pari nuk mund të ketë zero probleme me fqinjet. Me fqinjet ka probleme, zotësia është i zgjidhësh problemet. Se po punit çdo vend, edhe zhvillimin kryesor, po dhe problemet i ka me fqinjet, është normale. Problemi po është i zgjidhësh këto probleme, ti afrontosh me realizëm këto probleme. Kjo qeveri e filloi me logon zero probleme me fqinjet dhe ku shkoi sot? Ka shkuar në probleme në marrëdhënie të shkatruara me Greqinë, më të keqet në historinë shqiptare-greke demokratike, duke i dhe një kosto të madhe vendit dhe rajonit bashkë, ka handikapuar dhe ka vënë në vështirësi shumë marrëdhënie me Maqedoninë, me paternalizmin, me tendencët për të marrë të çmimet për veten e saj, duke krijuar probleme në Maqedoni vetë, ka krijuar probleme në marrëdhënien me Kosovën, me paternalizmin përsëri dhe atje ku duhet ndërhyjë dhe thot një fjalë, nuk më thot, siç për shembull çështja e gjykatës speciale ku qeveria e do të thoshte qartësisht që shfuqizimi i gjykatës speciale është kundërshtim me interesat e Kosovës, nuk e ka thënë. Nga tjetër, kjo qeveri nuk ka ditur të shfrytëzojë marrëdhëniet e shkëlqyera që ne kemi me Italinë, me këtë partner të madh që kemi dhe t'i konkretizojë ato. Për mos folur këtu për dëmjen e madh që i shkaktuar marrëdhënia me Shtetet Bashkuara të Amerikës, me votat absolutisht të kundërshtimi interesat kombëtare në konferencën islamike dhe në asamblenë e OKB-s, kundër Shtetet Bashkuara të Amerikës, një veprim absurd dhe tragjik i Shqipërisë. Pra, unë këtë ngrita, kjo do të thënë problemet janë kaq të akumuluara dhe të krijuar në mënyrë tillë nga një aventurizëm politik i kësaj qeverie në mos nga faktorë të tjerë të tretë që kanë qenë influencojnë, të cilat realisht për të zgjidhur tashmë nuk është lehtë. Së paku në pamje duan të japin përshtypjen sikur duan të kthehen përsëri në 2013. Por pyetja është kjo. U humbën 4 vite. Kush ma përgjegjësi? Ku të ishin sot marrëdhëniet me fqinjet, me rajonin, me Italinë, me Shtetet Bashkuara që do ishte ikur me ritmin që u ec deri në 2013? E para. E dyta, është humbur kredibiliteti i Shqipërisë. Është humbur roli kryesor që Shqipëria në rajon për stabilitetin e rajonit e ka marrë Serbia sot këtë rol. Pra sot jemi të bërë pabesueshëm edhe ndaj partnerëve. Gjë që na vërson edhe në marrëveshje që mund të arrijmë sot. Qoftë të marrëveshje në nivelit 2013-s, ku do të paguajmë një çmim shumë të lartë tashmë sepse ka rënë prestigji jonë në rajon. Dhe shumë elemente të tjerë. Qoftë me Greqinë, qoftë me vende të tjera. Pra unë shoh realisht një politikë aventureske ndërkombëtare që nuk është në përputhje me interesat e vendit, e cila na ka dëmtuar pozicionin e Shqipërisë dhe ka dëmtuar pastaj edhe realisht dhe interesat qytetarëve. Nuk është bërë marrëveshje për patentat, që do të bërë përpara, nuk është bërë marrëveshje për toponimet, që do të bërë përpara, nuk është bërë marrëveshje për sigurimet shoqërore, që do të bërë përpara. Pra në shumë marrëveshje janë bllokuar me partnerët sepse janë dëmtuar marrëdhëniet ndërkombëtare. Ky është një problem i madh, një problem realisht serioz që tashmë është faqur dhe në politikën e jashtme, e cila për hir të vërtetës, që nga 92-shi ka qenë konstante, ka qenë socialistët apo demokratët në qeveri, linjat kryesore të politikës jashtme ka qenë pothuajse konstante. Këtu kemi një politikë krejtësisht hermetike, të mbyllur, pa konsultuar fare as me Komisionin e Jashtëm të Parlamentit, nga zoti Bushati apo nga kryeministri,
që kanë çuar pasën në aventurizam politik edhe marrëdhënie ndërkombëtare. Me të tjera informacione, Partia Demokratike Dega Gjirokastër 27 vjetorin e krijimit të saj nuk e ka quajtur një ditë feste, por rasti i nisjes së një sezoni të ri opozitar. Partia Demokratike Dega Gjirokastër 27 vjetorin e krijimit të saj nuk e ka quajtur një ditë feste, por rasti i nisjes së një sezoni të ri opozitar. Nënkryetari i Partisë Demokratike Edmund Spau, deputeti i qarkut Tritan Sheu, kryetari i Partisë Demokratike Gjirokastër Roland Bejko, themelues të partisë, antarë simpatizant me urim për gjatësinë e partisë që solli rrëzimin e sistemit komunist, ju kanë bërë apel qytetarëve të i bashkohen protestës së 27 janarit. Është themeluar në 14 janar nga 25 nismëtar. Vitet kanë kaluar, më duket sikur ka kaluar një sekondë. Them që me këtë intervistë që më bëtë, të njoftoj dhe popullin e Gjirokastërës për këtë 26 vjetor, sepse Partia Demokratike është një aset jo vetëm për Gjirokastërën, por për të gjithë Shqipërinë. Dhe një gjë do theksoja që të flasë shkurtimisht, nuk ishte luks të bëje Partia Demokratike në Gjirokastër, kushtet kanë qenë shumë të vështira, dhe ata njerëz që sot janë 26 vjeç që mund të kenë lindur atë ditë, ta dinë që Partia Demokratike është parti e vlerës, parti e lirisë, parti e demokracisë, parti që poshti diktaturën, parti që denoncoi diktaturën, parti e vlerave ku do demokracia është e mirë. I falenderoj për këtë intervistë, më vjen shumë mirë, unë ndihem shumë i lumtur sot për kontributin që kam dhënë me Partinë Demokratike dhe do desha të bëja një omazh për 4 themelues të Partisë Demokratike që sot nuk jetojnë, për të famshëm Dino Qiqo, që u themelua Partia Demokratike në shtëpinë e tij, për Xhevat Islamin, për Shkëlqim Kikinon dhe për Thimi Ofilin. Duke përkujtuar sot, të vjen mirë sepse ka një vazhdimsi, ka njerëz që e përkrajnë Partinë Demokratike, sidomos të rinjt, që janë pjesa më aktive dhe më dinamike e saj, dhe për mendimin tim në kushte të tjera do ishte një si fest, por në kushtet aktuale që ka vetë vendi sot ku ndodhet me varfëri të tejskajshme, me krim të organizuar, me trafike edhe me largime masive të vendit, kjo tregon që ka zhgënjim, ka humje të shpresës. Për këtë edhe vetë Partia Demokratike ka pjesën e gabimeve të saj, të cilat mendoj se janë pasojë luhatjeve që ka bërë nga pozicioni i djathtë, por unë mendoj se në një të ardhme, duke korregjuar dhe ato gabimet e saj, duke ditur të menaxhoj këtë situatë që sot, unë them se do futet në rrugën e drejt, në binarët që i takon vetë Partisë Demokratike, dhe ajo do di ta çojë vendin përpara me reformat që do bëj kur të vinë në pushtet, dhe e ardhmja e Shqipërisë është demokracia, sundimi i ligjit dhe integrimi në Evropë. 27 vjet më vonë, askujt nga ne, protagonistë asaj kohe, nuk do t'ja merrte mendja që Shqipëria do të kishte të njëjtat halle, do të kishte të njëjtat shqetësime, do të kishte të njëjtat probleme. Sot 27 vjet nga dhjetori 90-s dhe shkurti 91-shit, ne vazhdojmë ende të kërkojmë dhe të aspirojmë me të njëjtat kërkesa dhe dëshira si në atë kohë, Shqipërinë demokratike në Evropë. Një Shqipëri me një ekonomi tregu të lirë, një Shqipëri të integruar, kur gjithë shqiptarët të gëzonin dhe të jetonin në vendin e tyre të lirë, të punonin dhe të ndërtonin jetën brez pas brezi këtu, në këtë vend. Por sot, gjendemi në një realitet tjetër. Janë me mira shqiptarë të cilët të zhgënjyer i kanë krijuar këtij vendi dramën shekullore të ikjes. Janë me mira shqiptarë të cilët kanë zgjedhur ta praktisin këtë vend dhe të ndërtojnë ëndrrën e tyre, jetën e tyre, të jetojnë momentin dhe të ardhmen e fëmijëve të tyre në vende të tjera.
Për demokratët Gjirokastrit, dita e sotme ishte përveç se një mundësi për të takuar së bashku, themelues, aktivist, intelektual, të rinje të reja, por edhe rasti nisjes me një start të ri të aksionit tonë opozitar, siç e quajtën vet ata këtë ditë, që ashtu si në 90-ën me zjarrin e shpirtit të dëshirës për të liri, përmbysëm metrit e diktaturës staliniste, sot të përmbysim diktaturën e bijve narkotrafikant të Edi Kristaq Ramës. A do t'ja dalë Partia Demokratike në protestën e saj të 27 janarit të rikthejë zjarrin e 8 dhjetorit të vitit 1990, ku lëvizja studentore për demokraci kërkoi rënien e regjimit monopartiak dhe themelimin e Partisë Demokratike të Shqipërisë, apo ndoshta edhe kjo protestë do të tretet, ashtu si kundër ndodhi me Republikën e Re të lideri demokrat Lulzim Basha, një republikë që tashmë nuk ekziston më. Me zhvillimet më të fundit nga rajoni dhe bota na njojnë minutat në vijim. Sekretari Amerikan i Mbrojtjes James Mattis tha se konkurenca mes fuqive të mëdha dhe jo terrorizmit është tani fokus i sigurisë kombëtare amerikane. SBA po përballet me kërcënim në rritje nga fuqitë revizioniste si Kina dhe Rusia që kërkojnë të krijojnë një botë sipas modeleve të tyre autoritare. Nëse ju na sfidoni, kjo do të jetë dita juaj më e gjatë dhe më e keqe, u shpreh Mattis. Sekretari Amerikan i Mbrojtjes i bëri këto komente derisa publikoi strategjinë kombëtare të mbrojtjes. Në një referencë në dukjen ndaj Rusisë, ai paralajmëroi të mos kërcënonte eksperimenti i Amerikës në demokraci. Duke folur në Washington, Mattis i bëri apel Kongresit financojë ushtrin ashtu siç duhet të mos bëjë reduktimet të diskutuara dhe automatike në buxhetin federal amerikan. Kërcënimet e listuara në strategjinë kombëtare të mbrojtjes janë të njëjtës si ato të administratës Obama, por prioriteti ndryshojnë. Më parë grupet xhihadiste si Shteti Islamik apo Al-Qaeda kishin në fokus, por ishin kundërshtar të luftës së ftohtë Rusia dhe Kina. Jashtë vendos tani kryet klasifikimit. Tre fuqitë më të mëdha bërthamore nga bëni kërcënim të qëndrueshëm ekzistencial me njëra tjetrën që nga dita e luftës së ftohtë. Vitet e fundit, sidoqoftë, frika ndaj të paimagjinueshmërisë për përballje direkte veçanërisht mes Rusisë dhe SBA-s në Siri apo Ukrainë është shtuar. Kalimi i stujës Federike në Europë ka shkaktuar kaos, me era që të paktën arritën shpejtësinë e 200 km/h 12 persona nga të cilët 8 në Gjermani humbën jetën, ndërsa pemët u shkullën me rënj. Kamionët nxirresh jashtë rrugë dhe qendra fluturimi anulluan. Në Nord Rhein e Gjermani 41 persona u lënduan në aksidente trafiku të lidhur me kushtet e motit. Pas Gjermanisë, ku tashmë ka nisur puna për pastrim dhe kthim në normalitet, stuja u zhvendos drejt Polonisë, ku shkaktoi 2 të lënduar dhe 10 banor pa energji elektrike. Në zonën e goditur më rënd në jug të Polonisë arriti shpejtësinë e 100 km/h dhe bora mbuloi rrugët duke shkaktuar shumë aksidente. Studia bëri që edhe kryeqyteti Varshava të mbuloi nga borat përballë me erat fuqishme, çka çoi në paralizimin e trafikut. Drejtues e mjetën Skotësi ndërkohë kërkuan të evitojnë udhëtimet vetëm nëse ato ishin absolut të nevojshme, ndërsa era fortë dhe rreshtet e borës goditën Britaninë e Madhe, duke shkaktuar kaos në transport. Me 10 shkolla qëndruan të mbyllura, transporti publik thuajse u paralizua. Parlamenti i Ukrainës miratoi një ligj që kufizon zonat në lindje të vendit të kontrolluar nga separatistët prorus, si të pushtuara përkohësisht nga Rusia. Ligji i rintegrimit të rajonit mbështetur nga 208 deputetë cilësoi Rusinë si një shtet agresor. Moska dënoi këtë lëvizje dhe tha se mund konsiderohet vetëm si përgatitje për një luftë të re. Më shumë se 10.000 njerëz janë vrarë në rajonet e Luhanskut dhe Donetskut, kur konflikti nisi në prill të 2014-s. Një muaj më herët Rusia pushtoi gatishëm Ukrainës të Krimes. Ligji i konsideron Rusinë si pushtuese, miratuan Parlamenti i Ukrainës para 3 ditësh debati. Në dokument shkruhet se Federata Ruse po kryen një krim agresion ndaj Ukrainës dhe përkohësisht ka pushtuar pjesë territorit të saj. Moska akuzohet se dërgoi njësi të armatosura në Donetsk dhe Luhansk dhe se nuk respekton armëpushimin. Ukraina dhe Perëndimi akuzojnë Rusinë se dërgon trupa në luftë armatosur rebelët, diçka që Moska mohon, por Kremli ka pranuar se vullnetarët rusë po ndihmojnë rebelët. Një automjet që lëvizte me shpejtësi është përplasur me turistë që shëtisnin në orët e mbrëmjes në sheshin e famshëm të imbushur të plazhit të Cocacabanas në Rio de Janeiro mbrëmjes së njëjtës, në atë që duket të jetë vetëm një aksident, por që mori jetën një foshnjë 8 muajshe dhe plagosi 15 persona të tjerë sipas policisë. Njerëzit e plagosur mbushën trotuaret duke rikthyer në kujtesë sulme terroriste në automjete që drejtojnë këmbësore, por deri tani nuk ka asnjë të dhënë që incidente Cocacabanas të konsiderohet si terrorist. Faqja e internet gënjë raporton se detyuesi i mjetit, i cili u largua nga vendngjarja por u arrestuar shumë shpejt nga policia, ka thënë se kishte patur një krizë epileptike në automjet, është gjendur gjithashtu një ilaç për epilepsinë. Policia e Cocacabanas konfirmon vdekjen e foshnjës dhe 15 të plagosur, të cilët kanë marrë ndihmë mjekësore në spital. Dëshmitarët thanë për rrjetin Globe News se makina kishte devijuar ndaj shëtitores Buzdeti duke goditur njerëz dhe duke përplasur në tabelat dhe kariket e lokaleve aty pranë, përpara se ndalonte në rrën e plazhit. Shëtitoria e Cocacabanas është sheshi më i frekuentuar gjatë verës, qoftë për ecje Buzdeti në mbrëmje nga banorët e Rios, ashtu si dhe për turistët që kanë nisur të mësojnë qytetin e famshëm për festimin e karnavalit që do të marrë nisin muajin e ardhshëm.
Rikthehemi me informacionet në vend. Devi Bregu do të mbyll kampionatin me luftëtarin, por në qershor ai do të kaloj automatikisht me Skënderbeun e Korçës. Skënderbeu ka siguruar tashmë shërbimet e Devi Bregu nga luftëtari, pavarësisht se palët e mohojnë gjë të tillë. Të njëjtat burime konfirmojnë se Vlonjati ka firmosur tashmë një para kontratë me Korçarët. E thënë ndryshe, lojtari do ta mbyll kampionatin si bluezi, por në qershor kalon automatikisht në Korçë. Kjo bën që me shorshori të bëhet blerja e dytë për merkaton e verës nga Skënderbeu. Ndërkohë Lejdi Liça e mbushi 31 vjeç dhe jep lam të mirën flamurtarit. Ironia e fatit bëri që lojtari Vlonjat festonte dje me skuadrën Antalya të Turqisë, në një kohë që në të njëjtën ditë konfirmonte largimin nga Kuqezin për të rikthyer në Gjirokastë me luftëtarin. Liça ka theksuar se largohet nderuar për gjithçka ka bërë për flamurtarin, ajo aktivizuan në takime dhe shënoi një super gol në fitoren 0-1 në Lushnjë. Më vjen mirë që në kontributin tim dhe golin që shënova në fazën e dytë kam ndihmuar këtë flamurtar të jetë aty ku i takon për këtë mundësi që më dha administratori Sinan Idrizi. Unë falenderoj shumë. Jam shumë i njohur që pranoi të largohesh nga luftari duke mos më hapur dorën për rikthim të flamurtari. Gjithashtu falenderoj profesor Duron që më ka dhënë mundësinë dhe më ka respektuar. Më bëhet qefi që kam nderuar dhe i kam dhënë pikë për objektivat që ka flamurtari. Edhe shokët e skuadrës do t'i falenderoj për mbështetjen, po ashtu dhe tifozët, të cilët më kanë përkrahur gjithmonë. E bëra këtë zgjedhje sepse mendoj se duhet të luaj më shumë. Do të vazhdoj karrierën te luftëtari, një klub që e njoh mirë. Pasi të mbaroj sezon Gjirokastër, nuk është çudi që të rikthehem sërish në Vlorë, ka deklaruar Liçaj, në një kohë që shokët e ekipit i kanë bërë një surprizë për ditëlindjen duke i vendosur një tort me numrin 31. Grafika na një me parashikimin e motit për 3 ditët në vijim. Gjirokastër.com, dritarja juaj e informacionit, vetëm në një faqe. Showbiz, sport, kulturë, lajme politike, ekonomi, koncept i ri në gjithçka, ndryshe nga të tjerët. Gjithçka në një të vetme. Dritarja juaj e informacionit në çdo hap, kudo që të ndodheni. Gjirokastër.com. Dhe jemi gjithmonë më pranë. Ka qenë gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Unë ju falenderoj për vëmendjen. Bashkë mirupafshim. Edicioni informativ në televizionin Kanal 7 mundësohet nga Epi Plot Dekor.